shkruan Emina Zemi. Shumica e atyre që sot e pyesin Albin Kurtin ka qenë apo jo pjesë e UÇK-s, asnjëherë deri më tani nuk ju bën pyetje të njëjta disave që asnjë dakik nuk kishin qenë në frontet e luftës në Kosovë. Nuk I pyetën asnjëherë ata se si ndodhi që të njëjti të katapultohej në hierarkinë më të lartë të skenës politike të pas luftës, me meritat e një lufte që se kishin pa me sy. Emrat e tyre sigurisht që dihen, por ata asnjëherë nuk u atakuan siç po atakohet tani Albin Kurti. Ky I fundit ishte bashkë me Adem Demaçi në zyrën e UÇK-s në Prishtinë deri në momentin e rëmbimit nga policia. Serbe. Nëse Albin Kurti nuk ka qenë pjesë e UÇK-s, atëherë edhe Adem Demaçi pas ka xhiru filma me tematikë të UÇK-s. Të jesh aktiv në luftë duke shikuar luftën nga televizorat e Rognerit në Tiranë dhe të jesh pranë Adem Demaçit gjatë ditëve të luftës është një dallim goxha I madh. Me Albin Kurtin mund të mos pajtohemi për shumë çka dhe është legjitime ta kritikosh për veprime që I bën sot si kryeministër I Republikës së Kosovës, por të mundohesh ta atakosh të kaluarën e tij duke u munduar t'ia mohosh kontributet për Kosovën është një prirje që vjen prej gjithatyre që mundohen ti monopolizojnë meritat e luftës. Sepse po të mos ishin edhe ato meritat, çka do të ngelte në trupin cullak të politikanëve të zhveshur nga ndjesia e të qenit trim në luftë, jo modest e harambash në paq. Fundja Kosova nuk ka probleme individ që nuk kanë marr pjesë në luftë, por ka probleme ata që lavdin e luftës e veshën si pancir për të mbrojtur nga akuzat për hajni, korrupsion, zhvatje, për blerje arash të cilat u shndërruan autostrada, për privatizime kriminale të pronës publike, për gjunjëzimin e turpshëm të gigantit të quajtur Telekomi Kosovës, për blerje tokash me mijëra hektar për një grusht qesharak lekësh, për zhdukje të provave inkriminuese në dhomat e dëshmis, për likuidime misterioze mafioze të pas luftës e të tjerë e të tjerë. Biznesmenët e paqes të veshur me pancirat e luftës emrin e kanë politikan Hajna dhe merreni me mend sa poshtë ka ra Katuni, kur Hajni të mban derz për moral politik. Hiç mos shkoni më larg, ja ku e keni Kroacin. Ku është ajo sot dhe ku jemi ne si Kosovë? Pyetja është e logjikshme, por e tepër sepse përderisa Kosova të mos I ketë sanaderët e vet në përburgje, ajo kurrë një ditë bardhë s'ka me pa. Kroacia është pjesë e BE-s për arsye se u ballafaqua me fenomenin sanader, ndërkohë që Kosova vazhdon të ballafaqohet ditën me fenomenin e politikanit Sandokan, kurse natën me fenomenin e politikanit Genghis Khan. Genghis Khanët e natës kontrollojnë kazino, I ndalin kamerat e vëzhgimit në pika doganore, takohen tinës me mafioz serb në Mitrovicën e Veriut dhe para sabahit e vendosin një kollar në fyt për të kamufluar fytyrën e vërtet të matrapazit, por harrojnë se kollarja nuk I mbron nga perceptimi I keq që ekziston për ta dhe më së paku I mbron pancirin e luftës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.